Përshëndetje shikues të dashur. Me kënaqësi po takohem prapë me ju. Sot do bisedojmë dhe do përgatisim diçka shumë më ndryshe nga emisionet e kaluara. Ushqimet vegetariane tashmë janë të njohura në Kosovë. Por mënyra jetesës me ushqime vegane, mënyra më e re, jo vetëm në Kosovë, por edhe në shumë vende të tjera. Për të na treguar rreth ushqimit vegan dhe si përgatitet ky ushqim, sot kam të ftuar aktoren shumë të njohur për të gjithë ju. E deklaruar vegane, Teuta Krasniqi. Teuta, mirë se erdhe. Mirë si gjeta, Nora. Sot do bisedojmë dhe do përgatisim receta vegane, cilat do na i prezantosh ti. Po. Se çka ke vendos më përgatit, unë ende nuk e di. Do zbulojmë së bashku. Po, në fakt, faleminderit për ftesën. Po më pëlqen kjo iniciativa për me fillu me promovu ushqimet vegane, vegetariane, po e veçanti edhe vegane. Një farë mënyre fillimisht, sikur në një mënyrë kushtimisht po them të dhunshme më zhdasht me hyjnë kuzhinë për çdo ditë, për shkak të vendimit me jetu si vegan, edhe tu e pas parasysh që Kosova ende nuk është shumë friendly vegan, tu e pas parasysh që edhe fështiri gjejmë edhe produktet cilat na duhen, mirë po ju mbo ko gja një farë specialisti në kuzhinë tash, kom shpik recetat të ndryshme, natyrisht edhe kom mësu recetat të ndryshme, në cilat gjdo dit ashtu edhe ushqehemi familia jonë. Mirë po kësaj here ju mundu mos me kalzu, wow, këqyre një one që ka di. Së sa po, shumë ka nuk ka marrë me vete. Po ju mundu faktikisht me i bo për zgjedhjen për 2-3 receta shumë të thjeshta. Po për shembull gjella cilën do ta bojmë është diçka që na jemi të mësum si ushqim joni tradicional që është gjellë me patate. Po, por që në vend të mishit të përdorim thjerza, edhe për me pas edhe shikus të sa më të lehtë që me i fillu këto receta për me i përdor, nuk kom dasht me ngarku me shumë produkte cilat vështirë gjendën, mirë po produkte cilat po thuisin si cilën marketi. Do bisedojmë edhe gjatë emisionit se çfarë është e vështirë, domethënë të thjesht të sigurosh këto produkte vegane dhe sa ka ndodhur ndonjëherë që mos me gjej diçka në Kosovë dhe më detyru me porosit jashtë, apo sa është e vështirë, domethënë që për njerëz që vetë tashmë kanë vendosur që të jenë vegan, që të ti gjenë gjitha këto produkte apo është e vështirë? Cilat janë më mungesë? Po, është e vështirë shumë, faktikisht neve në shkurt në të këtij viti na janë bë 5 vite. 5 vite. Si vegan, edhe për këto 5 vite ka qenë sfide vërtet pikërisht furnizimi me produkte ushqimore, edhe që jo rallë në ndodhë që a dënisi me shku në Angli, edhe me ardhë me bagajsh vetëm me ushqime, ndoshta pas një robë mrenda, sepse pikrisht prej për shkak të mungesës të disa produkteve këtu, detyrohet shpesh me shku atje edhe mu furnizu, edhe me pas në mandej për 2-3 muj ato lojet farave për shambull që mungoj. Po, e marrë me mandë pak, sepse mu dash kësaj rada që ti siguroj une për të utën këto produkte vegane dhe kërkoj shalje që të më zërë. Jo, absolutisht me shumë kënaqësi, ama gjatë bisedës, më thonë, thashë që të na ndërlidhe se sa është e vështirë dhe sa kemi. Faktikisht ka fillu me ndryshu kjo, kam fillu shumica e marketeve të mdhaja në vend, veç me sjell produkte vegane, tu një sprej qumshtit, kosit, madje qofteve vegane, mishit, do të thotë vegan, e tofu e krejt produkte tjera cilat na i zavendësojmë, do të thotë në vend të produkteve të bylmetit edhe të mishit, pra gjitha produktet shtazore që na mohon veç nuk i përdorim, po natyrisht për disa lloje të recetave të duhet si zavendësim. Kam fillu me i sjell, i vetëmi produkt i cili mungon është ai zavendësusi i vezve. I vezve, po. Cilin unë kom pas fati një mike prej Gjermanisë me mi dërgu disa paketime, për shambull për pancakes apo diçka që do në me marue që është gati e pa mundur me e bo pa ve, duhet gjithësëse me zavendësu ose me banane ose me disa lojet farave që duhet me i përzi me uje dhe me i lonë me qëndru në mënyrë që me i kriju atë masën cilën din me i njitë për bërësit ve. Po është pak e vështirë, po në moment që menoj krejt është të qasja, nëse është si diçka shumë të vështirë dhe si penges, ki me thonë leje këtë punë se nuk po bëmë për mu, nëse fillon me e pa si një mundësi për me mësu gjana të reja dhe me e pa kuzhinën si pasion, ti e din mas miri, atëherë më veç fillon me u knaqë. Ta shpa humë burko, po fillojmë me përgaditjen, se qka ke vendos, edhe t'ju shpjegojmë paka shumë disa përbërës që ti ke zgjedhë. Janë krejt përbërës të që gjindën let, patatet, thjerzat,
këto janë thjerzat kafe, do të thotë cilat unë i përdori i bëj me këtë gjell. Ka edhe thjerzat kuqe, këtë rast thjerza është pak a shumë si zëvendësuesi i mishit. I mishit, sepse thjerza ka protein edhe është një prej ushqimeve më të shëndetshme që ekziston. Do thotë një herë në javë është e domosdoshme me angër thjerza. Unë e kam kështu, pavarësisht çka bëj ditëve tjera, po e kam si legjën shpejt që një herë një javë duhet me angër pasul, edhe një herë një javë duhet me angër thjerza. Po, pasul është thon, pa tjetër një javë. Kështu që këto dy janë ndoshta i kam favorite në është dita e lumtur për mua e drekës kur ka pasul ose kur ka thjerza. Thjesht është një gjell për gjithë familjen ashtu. Po, definitivisht. Do të thotë thjerzat të tjera, thjerzat i llojit kuq, ato më shumë i përdori për supë, sepse ato edhe zihen shumë më shpejt. Po, ato përdoren. Edhe ato janë shumë më të shpejta, për shembull kur je për ngut apo don thjesht me përgatitje në shujt më të shpejt, ndërsa këto kërkojnë kohë pak më të gjatë për më uzi. Chickpeas apo ka emra të ndryshme çfarë ju thonë, janë mrekulli e natyrës, me të vërtet, na i përdorim shumë. Këto janë faktikisht blehen kavanoza, që janë të gatshme, janë të gatshme të thotë për konsum, krejt që ka mund me bosht me nxe, po edhe për shembull nëse bën sendveç fëmis në shkoll, pavarësisht me çka ke vendos me ly apo me bo atë sendveç, unë e praktikoj, i marr chickpeas, i shtypi me pirun, po, edhe si e qes për mi, po si pyre, edhe e qes në copën e bukës, edhe është me ashtu pak avokado apo ndonjë krem, një kështu bukë, është fantastike. Bizelet po ashtu janë të gatshme, edhe misrin që këto i ku marrë faktikisht për me e boni një sallatë ngrohtë. Asparagusi është një prej ushqimeve cilën na e dojmë shumë familjarisht, e konsumojmë shumë, edhe nuk e di, dikujt ndoshta nuk i pëlqen shija, ajo është mande çështje personale, po na krejt familja e dojmë asparagusin, edhe po thuj se çdo ditë, pavarësisht çka pregatis asparagus edhe këpurdha gjithmonë. Pra, asparagusin kam bindë, domun kam arrit me i bindë në familje që shumë mirë. Është shumë e shëndetshme. Edhe mirë është që edhe asparagusi on vendor është jashtëzakonisht i mirë. Po, e kam provu. Është fantastik, edhe jam shumë e lumtur kur e ka kohën, në mënyrë që edhe që ka filluar të kultivohet në Kosovë, sepse përpara nuk e vërtet. E vërtet. Çka kemi tjetër, lejthiat, arroret vegan ti përdorin baza ditore, sepse arroret na japin ato yndyrnat e mira, na krijojnë ndjesinë e ngopjes, edhe natyrisht që janë shumë të shëndetshme. Unë shpesh përdori ose arra ose lejthia edhe në për sallata, po këto i përdori edhe në smoothie. Duket që do përgatisësh një desert nëse zgaboj. Faktikisht këto janë krejt këto janë për sallat. A këto për sallat? Chia seeds, fara chia janë për dezertin. Krejt këto që ka po flasim tash janë receta që i kum shpik vet. Edhe që aty këtu për shembull kum kshir çka kam në frigorifer, çka kam në përdollap, edhe hajde po e provoj këto. Po që kanë rezultu me qenë shumë të mira, të pëlqyshme dhe të leta me u bo. Unë kisha fillu me gjellën, okay, sepse merë ko pak ma shumë natyrisht zirja e thjerzave dhe patateve, në mënyrë që deri sa të zihet gjella, na mundemi me u këthy me bo me pregadit chia seeds pudding edhe pasaj me vazhdu edhe me salatën. Në regull, pra në nevojitët ema, po. Ma shpari, Mas pari, kështu e praktikoj edhe në shpi, thjerëzat i vendosit parat me uzi për një 7-8 minuta veç, pastaj i deri sot i qëroj patatet dhe ti bëj gati, sepse nëse i qesim për një herët i dyat me uzi, thjerëzat kanë me mjetë shumë të forta, a gjatë që zbanë nëse patatja bëhet shumë e butë, kështu që gjithmonë këtu i... Në këtë rast me duhet parazi. Temperaturën. Thjerzat nuk ka nevoj me i lonë për shambull shumë me ndajtë në ujë, thjesht duhet një larje, është mirë një 4-5 herë me i shpërla. Në tërku, po i qirojmë patatet, ndoshta na duhet një enë për me i vendosë, duket e kom pa një enë që të poshtë ikon, për me i vendosë, ajo, faleminderit. Patatet e qirume. Jo, nuk e përdori këta. Se përdori? Nuk e bën një pik. Nuk e di, nuk jam, kur s'ko mujtë më bo shoqe. Me, a bën një pik, qëfar e do? Së është problem? Të ndihma e do. Ku po i qesim levoret, atë që tu po i qesim levoret. Mendova që po i qesim patatet. A, patatet, okej. Ska lidhe, i qesim që tu patatet, më ndihish përlojmë. I thejmë prapë. Nuk e di, nuk...
Kom bledh disa herë këto qeruset e patateve dhe asnjëherë nuk s'kem ujtë mja marturë, nuk më duket e natyrë, nuk e di, nuk më duket thjesht e natyrshme diçka. Kështu që gjithmonë shkoj në variantin e vjetër. Që po e vendosim këtu se pastaj kemi miloa, mos prekën të paktën, po kështu. Ndohna mi prej hall, aq sa është e mundur. Normal nuk prehen hall sa me prerësën, mirë po... E kuptohet kjo? Për atë punë kanë shpikë. Po që e jo ndë njerës të komplikushëm si one që nuk... Okej. Shpërloj pak edhe që të pikë. Më thonë, unë zakonisht i kam turk në ujë gjatë gjithë kohës edhe kam pak problem se dimrit... Po më qahën durët shumë. Njëtën probleme kam në dhunë. Edhe në moment që... Shtë që të në kuptëm që rrimë shumë në kuzhinë dhe i pas të rrimë shumë shpesh. Unë një mësu me i bo pak ma të voglë, ndoshta për qika, se ashtu kanë qefë. Dhe ta shpreja e bo në vetën. Shtë që i boj gjithmonë këto riskat e patateve pak ma të voglë. Të uta, më duke që këto buket ka nevoj të pjekën edhe pak? Po. Do të të janë gjysëm të pjekura. Ato i kemi marë për bruschetta. Po. E mira është, po, mundeme. E mira është që ushqimi gjithmonë duhet me qenë i balancumë. Duhet me pas yndyrnat e nevojshme, duhet me pas natyrisht karbohidrate, protein, vitamin, mineral, gjitha duhet me pas. Gjitha së bashkë. Prandaj një recetë vegane, një dietë vegane, ka shumë benefitit më dhaja shëndetësore, sepse është, po thuj se gjithmonë e balancume. E di që ka shumë njerë që thonë, a mës në lëdhë të që shenë arrit në të njetën kemi hangër, po shumë gjana njetë duhet me u transformu për të mirë, gjana të vullojnë. Unë e vishë thëmë, njerëzit krej që ka duhet me bështë me parashtru pytjen pse ma shumë, pse duhet kjo, pse ma kanë pësu kështu, pse po u dashka unë me pi qumë shtire një specit tjetër, pse, pse, pse. Edhe në moment që bojmë pytje ma shumë, hullumtojmë për përgjigje. Edhe në moment që balafaqojmë i me ato përgjigje, jo gjithmonë din me qenë të kanëshme, sepse, opa, më falj. Jo në regu. Sepse njerëzit në përgjithsi jemi qenje që nuk e kemi edhe shumë të letë edhe shumë të mirë pritu në adaptimin e gjanave të reja, që po thëmë është diçka tradita, kështu nga kanë mësu, kështu nga kanë rritë, po jo gjithmonë kanë qenë të duhonat. Është e pa mundur që ta gjesh vetën dikun në restorane jashta, po... Po, që për shembull edhe pizë me dasht me hangër dikun, se merë mali për... Unë i boj pizat edhe vetë, edhe qikat me lavdojnë, thojnë që janë matë mirat në botë. Pa dyshim që po. Mirë po, sepse ka edhe ato mishi vegan që është taman apo stofat për pizë. Mirë po, ka një heret merë mali me e përësit një pizë dikon, edhe na që e përësisim pa kaçkaval, pa kur gjithë jeshtë me sos të kuq, origano, këpurda dhe speca. Edhe knaqësh. Pa tjetër, që knaqësh një diçka që e shejon edhe e donë ashtu në atë mënyrë edhe... Vërtet e shi janë në shumë. Ma e fikën tonë, për ma e që ta të voglen, ma e fikën. Ti gjana tu a unë e të minjat, okej. Gjëtë mua, hajtë, ta ku mbo me kevish, mëse... Jo, mëse e përdori tjetën. E përdori tjetën, ose... Kjo pak e vogël, po... E pastroj mija, sepse... Unë kom qep me e bo kepën shumë im, e kom një... është një makinë mekanike, po është shumë e mirë për me gri qepën. Po, e kje me atartojën që e ngrej. Jo, me rrymë nuk i du heq. Me tojën është të prafite. Sepse, këm provu, për shambull, kur dojnë me bodi qka si loj jahni, apo na bojmë edhe pite me kepë, që është fantastike. Edhe gjithmonë shkoj me grirjen mekanike, sepse kur po grihen elektrike po shtypët shumë ajo pjesa poshtë dhe po elshan krejt ujë në qepa. Po hum blank edhe e më duket që e më një aromë ndryshe. Okej, na tre gjellat tona, janë e ka vërdis kepon, më ndej me nënë që a kime bo. Po, këtu e ke vajnë. Kështë që këtu e kemi, gjithmonë gjellat tona fillojnë, s'po elshoj ende, se po presim edhe pak tjerëza. Cili është vaj lulli djelit? Lulli djelit është të kjo. Okej, sepse vaj në ullinit nuk e praktikoj për gjellna, se nuk është mirë në temperaturat në alta vaj ullinit. Jo, e humbe fefin, pastaj, po.
Më i mej prej pak bishtat e asparagusit, se e di që shumë njerëz nuk i prejnë, po e di që njeri që është mësohet në shpe, qika tuk i hojnë që pjesën e fundit, edhe zakonisht, ose duna me i hek para, ose pas, se është pak ma ashtirë mu ka fshu pjesa e fundit e asparagusit, kështu që zakonisht ja largoj. Po është më kërcëllët, po, sidomos për fëmijët është pak më problem. Po, prandaj e kom bo shprehi, i largoj, po i lamat, aty mu i me i vendosë. Po filloj edhe me ngrirjen e hudrës që na duhet për ma vonë, kështu që e hekim gajle. Unë hudrën e du shumë edhe kam dëshirë me përdor shumë recetas, jo shumë natyresht. Jo me të pru, jo në sasit madhe, sa për aromet, unë e përdor shumë, edhe qepën dhe hudrën. Njejt, më pëlqen shumë që ajo shije që a jep. Nëse mu i me thonë një disavantaj i ushqimeve vegane, për momentin janë çmimet e qumshtit, edhe kosit, edhe në përgjithësi krem djathit edhe këtyre produkteve që e zavendësojnë do thot bylmetin. Edhe mendoj që nuk është as pak fair, as pak e ndershme, sepse logikisht të unis prej përbërzve që përdorëm për mu kriju këto produkte, as njëherë nuk mujnë me qenë ma të shtrejta, as në përpunim e sipër se sa produktet e bylmetit apo të mishit. Mirë po, me ndoj që me që ka ende kërkes shumë të vogël për këto produkte, kushtimisht po thëmë për shfrytëzojnë ende tregun e vogël. Pikrisht me ndoj që dhe jo është arsyeja, sepse ka në më pak kërkesa. Me të vërtet është e pandershme që një kost të vogël me cilin mund është me hangër një mëngjes, me pas atë shme ma qëtë nëllët, apo qumështi me pas 3-4 herë vlerën e qumështit të lopës, kështu që kjo menoj që uroj që kom e fillu me ndryshu. Po, unë po filloj të uta me një kek të thjesht, do të të shikoj përbërësit cilat i kam dhe cilat mundesh me i zavendësu me ato përbërësit vegan. Veç i mua ta, që ka mojë. Po, fillimisht të i rohem 4 vezë. Unë e mujë me pregadit këta për vajza, se vajzat hajnë vezë, shtu që nuk... është shumë e letë, a mujë me ta marrë një lukë, apo duhet kjo lukë me marrë një tjetë? Po, jo, mundesh me marrë. Mirit. Të këtë keku nuk përdorim mikser elektrik, vetëm me tel dore. Se duhet me rujtat? Milin kërë qëtë, po se janë dhe disa loj pancake, për shambull nuk është mirë me i bo me mikser. Po, ka shumë receta që në disa preferohet mikserin, në disa vetëm me teldore, apo edhe me një shpatu. Unë këtë përja qësë të ashtë edhe 2-3 gjepë dafine, të elëshojnë aromen edhe janë të mrekullushme, normal tani kur të... Ne përgatisim dyat, mirë po prapë se prapë në fond do e keni me shkrim recetën përbërësit të shënuar me masa, me gjitha dungët, që ka kemi përdorë dyat në recetat tona. Masa, të shala ju bjen fije ti, se unë e masën e kojmë një parë kamini. Unë e për masa jam e sakë, do të të nuk që më ka ndollë të hoqë, kështu që pa dushim. Unë e masën e kojmë, sa i kojmë, nuk e di. Unë e ka vërdisa qepën me gjepë të afine, edhe një lukë veget, një lukë biber. Edhe tash i këtheva thjerëzat, edhe këto pak bohen dhe pak bashk, i këthejmë patatet edhe i shtujmë ujen. Mirë po ujen, une që gjithë mund ujen e vlumë, para prakesh, që që qëtë të nxere, po e përdori me njëherë, dhe që për të mos me u djekë që ta kemë masë ujna po? Une me masë të tregova. Aha, okej. Sa të ka vend masë a jamës? Kime masë të syrit pra? Po, sa ka vend këtu? Ujen, kom qef me a pytë voj, të shpëjqesim patatet. Hoppa, qërë në pas kam shet një patatet. Okej. Taktikisht mi afton edhe kjo që e kemi, mi afton.
Po te mami ku shkon si javën në ushqimet? Apo... Mami jam është fantastike për shumë arsye, po për këtë arsyen e respektimit mënyrës tonë të ushqimit është dy feshe admirushme, sepse madje edhe për festa, bajram, vitri, çka do, kur të nafton, mami gjithmoni i bën ato 3-4 pite për të tjertë, për neve i bën veçanta vegane, bën sarmat për krejt tjertë, për neve i bën veçanta me fletat rushit, me bulgur, me orez, me krejt perimet ndryshe. Unë edhe nuk pritojnë më ardhe dhe për dreka dhe të one, se e tash më veqë ju pëlqenë shijet. Po. Unë po them që shë bëj këtë qorbën me patatet, që po them veç në vend mishit jonë thjerë, thjerëzat. Njëjtë për shambull e bëj edhe tavën me orez, që është me mesh, e që shë bëjmë, që shë kemi bëj gjithmonë. Unë në rizim fakt kështë e përdori, po jo edhe shumë shpesh. Me që rizi përmban shumë arsen, edhe nuk është e preferushme mu përdor bashkë në baza ditore. Po ajo që është e mira, edhe që është e nevojshme, po nuk e di sa njerëz janë ndjenit kësaj informate, është që për me mujt me largu arsenin një përqindjet madhe prej rizit, o rizi ose duhet me u qëndru gjithë natën në ujë, një natë para se me pregadit, ose është koha ideale minimale 6 orë. Duhet me qëndru në ujë, në mënyrë që një përqindje e madhe arsenit i largohet edhe mandej është shumë ma e mirë për konsum. Kemi 100 gram djath i bardh, do e shtypim me pirun. Mund ta bëni edhe në rende, mirë po preferoj më shumë me pirun, sepse duke që bëhet më mirë. Edhe i lëm disa pjesë pak në fundva që të mbesin të keku, mos të shkryen të gjithë. Ka një përgjim e lukë, nuk ka nevoj me të eldore. Do i largojmë farat. Do përfishim e të prejmë në copa, sa më të vogla. Unë zakonisht atë paragusin e pregadis, kure pregadis veç asparagusin si ana shpjatës, në avull, për shumë pak minuta, në të të shkri edhe nëse është ingrim, kështu si kur kjo, që shë kemi shkri. Cilin preferon në shumë, të ingrim apo të freskët? Kër është i freskë, kër e ka kohën, natyrisht që i freskë. Mirë, po edhe kë ingrirë është kogja i mirë, këlloj, pikrisht kë që e morëm. Është shumë i mirë edhe perimet e ngrira, frutat edhe perimet asgjë nuk i gjenë, nuk i humbim lerat ushqyse edhe kër janë të ngrita. Që që unë, Nora, e preferoj ma djeni gja, unë nuk përdori as fruta, as perime cilat nuk janë sezonale, nuk e kanë sezonën. Për shembull, unë tash në këtë periudhë nuk përdori domate, po sot i kemi marrë tomatinat veç për pak kështu me i prek brusketat. Mundohem, i kam disa meq kështu, cilët i kanë disa produkte që i mjellin njërën matë natyrshme të mundshme, edhe për shembull, varësisht prej kohës cilën e kanë, unë ushqehna me to, sepse është edhe një fakt që njerëzit shpesh din me injoru, rreziku më i madh ndoshta i viteve të fundit është rreziku prej pesticideve. Pesticideve, po. Edhe që njerëz din me pas reagime, e çka po thu me hangër tash. Po çka do veç ato mos ja jap fëmijës paktën, nëse don me dëmtu veten, okay, po fëmia është gjuna, me të vërtet, sepse domet cilat përshkaktohen, e që çdo ditë po vërtetohet shumë ma shumë, si kur të gratë, të nënë gratë të zana, të nënë atë gjithonëse, të fmi, të rritja e tyne, pesticidet janë armiku maj madhë momental. Edhe kjo është me të vërtet shqetsuse, pra ndaj une menoj që kjo është një prej temave që ishdo është kogja shumë i atë prioritet gjithë, sepse nëse nuk jam veqone dhe veqte ose 2-3 njerës, po ka shumë a shumë njerës që i ngritin zanin, atëherë gjësëse që ushqime kome qenë ma i kontrolum. Une kuptoj që më urit frutat edhe perimet në mënyrë organike kushtën shumë a shumë, edhe kërkon kohë matë madhe edhe për kushtim, mirë po atë faktën me pas mundësin edhe nëse është një qmim tjetër, edhe nëse është një qmim dy fesh, atëherë konsumatori ka mundësi me ble, ma mirë është me ble një domate, që kushtën 2 fesh, se sa mi ble 1 kg, po që ki ble helmë. Rrëth 100 gram ullinje, i kam
prej në copa, kam dërguar farat, dhe bëjmë bashk tek brumi, kemi hedhur djathin, dhe krejt në fund do hedhë, normalisht një lugë gjelle, mirë po do hedhë pak më shumë, sepse kjo është luga e mesme që kam ofër, fara lule djeli. Do të këto janë opcionale, në qofë se nuk i keni, bënë edhe pa to, mirë po unë i preferoj se jak një shije shumë të mirë. Në bënë i preferoj gjithë kënë, shumë kom qefte dhe në smuti, që se dhe... Unë shpesh që praktikojnë salata, kom qefte me gjithë muon me e përdorë. Ose kur këmë karote përzi me rushterun dhe me ara, ose nëse s'ka karote që pak edhe ato e përdori me tash me e përdori lejtia, arore, susam, kështu, me pas edhe nëjë frut egzotik me edhe ajo shkon shumë. Unë portokallë përpëroj shumë. Ose portokallë, ose ananas, ose mango, është fantazi me e përzi. Për që mundohna me... Kam të sërë të rejta, adhune që të përshtatën ty, kështu që... Na po, po prej që në dërgu pra. Sot e provu më bashkë që është nashkon nga timi, pas taj herën tjetër do të gjithë dhe në diçka tjetër. Kanë që vajtët me gatua, e dojnë kuzhinat? E dyta shumë. A po, edhe jam një e dyta. E dyta. Do në shti durë të mbrëm gjithë ka ku i kam unë. E madhja nuk është kështu shumë që preferon të kuzhina, e jam e me gjana tjera. E vukla është... Sigurisht. E vukla është ma shumë ashtu. Nëmë ka shërbimi, ka regullimi i trejzës, dhe me qenë pak ma... Edhepse ende e vogël, mirë po e shot që ka. Ka dëshirë dhe ka prirje. Apo ndështë edhe e shë mamin edhe. Probonë si mami. Se rinë ma për neshë, se ta shtu ndajat, për një me i kam punë të veta, i kanë... Po, shumë angazhime dhe ato. Kështu që edhe me mu ka ja vazhdimisht të shtu afer me je, edhe ma ndihë gjithë monë ka qefë qka do që bojon edhe ajo. Unë lukuma, ajo i bën lukuma të vetë. Unë kifle, ajo i bën do kifle të vogla dhe ja pjek krejtë e qojmë procesin dherim punë. Po, brumin të është që të mja batisën e vetë të brumit, sepse kur përgatisë unë e diqka e thotë, unë përgatisë një pite për babin, edhe nga njerë ndërton ashtu të bënd disa forma që i pëlqenë asaj me imaginatën e saj, edhe në fund të dushme mi pjek, sepse prishet. Po. Në qëtë mund e kom përshpipin që ka njerë i lo gjanat me ma pak kryp, prej frikës, se që pëthume ishtu mundesh, edhe normal nuk është shumë mirë me përdorë. Jo, krypa. Edhe, kështu që gjithë përvajza mundona, mandina, unë e përpundaj gjithë të shtu. Edhe në gjellëra edhe gjithë ka, nuk gjaj me përdorë. Po dhe se me shtu mundemi, dhe më të është mundësia, mirë po me largu jo. Tani kejku për dhe mbesë përpikje. Në e hudrës që në kamet. 10 minutat e para është në 200 gradë, pas taj e ullim pak temperaturë në 180. Pjekja do zgjasë 20-25 minuta, varsisht e kontrollojmë edhe njëherë. Qoftët nuk do ashtë ta me më bo sot, se këshim bo shumë halakom në kuzhinë, se ju duhet tjerëzat në blenderë, mu bo me përzbërës tjere, nuk do ashtë ta me bo shumë të lojë shumë mundovaj për shka ta më pjeshtë. Jo, s'ka pas problem. Po, bohën te për të mira, me thonë, najherë tjetër dhe ato kemi me i provu. Që t'lukë s'ka me përdorë më përmrena, kështu që po e provoj për vete. Okej. Sa përdorë, Susan, nësa si, pra, përsisht me lukë, një lukë gjele. Një lukë gjysë. Dikon, ashtu. Po, e mirë është që është shumë e balancume dhe që tajnë mund është përshamull me hangrë dhe vitë që tajnë, mi aftonë, me pak bukë, se unë e bukën asë njëherë nuk e luanar, se trupi, trune, ka nevoj. Ka nevoj se është jemi mësuar është me bukën e nuk. Edhe ka nevoj organizmi, është dietat smat të mërshme, më duken ato kur tajnë mos ha karbohidrate. Jo, jo, trupi ka nevoj për karbohidrate. Unë edhe have, pak me gjelpë se... Më pëlqenë, po sot s'kemi fmi. Shtu që pështojmë pak. Pështojmë veç pak. Po e lirojmë dorën. Po. Këpëtuj se është gati, tash
kur se cila gjell, menoj që një pej sekreteve gjella më kone mirë është masi që të përfundon me majtë në 10 minuta dhe veç me lonë, menaj. Me ullë temperaturë? Me ullë krejtë, edhe ku të ullë krejtë, veç me lonë në bëllon edhe mendoj që qaj është momenti maj mirë. Pa e përzi, sepse është të veç që... Pa. I jatë kohë që të mërë komplet të shie nga përbërësi që kemi përdorë. Mendoj që kjo ka përfundu, edhe është shumë e shpejt, sepse në moment që nuk ki mesh me zi e me ashtu, bëhet shpejt, edhe kjo ka përfundu, nëse ka nevoj mi shtu krip nashta, se cili përshijet vetë, edhe mundet me shtu, po, po e lu këtu, edhe tash pokalojmë të chia seeds pudding. Kjo, ky chia seeds pudding e mirë është që mundet më konsumu për 2 ditë, natyresht nëse lihet në frigorifer, sepse po them, për fëmijë kushtet me bo, nëse mundeni me gjetë ose edhe gotat thjesht apo që kanë një kapak, nëse lihet në frigorifer mundet do me thonë edhe masese. Për shembull, unë më e bëj një not chia seeds pudding edhe i kom për 2 mëngjesa. Mandej dita e tretë është prap kur duhet me bo. Po mund të mbyllin në ndonjë kavanoz që mbyllet me... Vet që është mirë, jo me marri kavanoz ma dhe të një mjuqit, si cilit mirë, po si cila me pas, si cili me pas kavanozin e vetë. Është momenti ma qesharak që ndodhë të nashpi, se se cilën herë që elshoj blinderin, diçka e gjenë qikat me mpyt. Edhe gjithë mona... Dhe të rosh me ndërprej. Prej! Në komë pisetat, ma të rëndësesh me në kur blum blinderi. E vërtet kjo, kjo ndodhë tek se cilë e fëmijë të mduket. Edhe është për i tjetër që e kanë kërjet i pisetu... Duke pisetu në telefon e dhe në po. E ka një kërkes që ti nuk e... Nuk e ndon me vëmendje dhe tu gjithmonë po. E kanë me qëllim, e kanë me qëllim. Na e kanë mësu taktike që duhet me thonë po, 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 qëllim, edhe e shvizojnë momente. Ma ndoj kur e shedhe tu pse po ti. Shumat me që në hënojnë. Okej. Jenë ma manipulus. Kogja. Okej, po më duket që është një aftushëm, a mëj me... Po, më ndoj se këtu. Êshtë ashtë pak ma e langshme se zakonisht që shone e bëj. Po, banë edhe kështu. Më ndesh me përdojrë edhe një banane nëse tonë. Me e qitë krejt bananën bëhet shumë, po i përdori këtu trija, dhe pëse këtu nuk janë me kapak, po na i lojmë ishë për pak kohë me nejtë, dhe mas 20 minutave gjysore kjo është e gatshme. Okej. Qëta, do na me hekë që shto, okej. A banë? Po. Po, falë, po nuk për... Jo, jo, në regullë është. Po ti nëse për bëjnë e i gabim... Nuk i kemi të ndora. Atëra. Shto. Është gjithë mund kine parasysh ku dënë me i bo. Po, nuk është shumë në bo. Jo, është taman, besa po. Po, thëmë prap, është taman në moment që bojë që kjo masa si e trash, është mjaftu shumë për me përdojnë. A muj me marrë tash një lukë të mes me këto? Po. Po, është ki pak të shpilaj, se e pas këmë përly. Okej. Tani po e ullë temperaturën. Atëre, masa e preferume, faktik është gjithë ditore për para qia e në 30 gram, të shumë mundohë në 30 gram një aqëllu, po zakonisht jënë prafërsisht po them një 2 lukë, të mesme, kjo luga ko ka pak ma e madhe. Pak ma e madhe se luga e qajtë. Shtë që nuk pjaqes të plota komplet. Po, masa ditore është kjo, nuk është miras me të i kalu, as me marrë ma pak. Jo, nga njerë është ndoshta ma mirë të marrë mësasimet më të vogët e sa të provat. Po, do me thonë po, nuk është mirë me të i kalu, këtë muas. Krej që ka bëjë, në tash me këto pjata po mundona me gjithë. Po është pak më papërshtashme me përzi deri në fund. Po, unë zakonisht po thëmë, e bëj këtë përzirje edhe e mbyllej me kapak, edhe i lonë frigorifer, edhe po thëmë deri në mëngjesin, e pas në esërmë mujnë mu konsumu, mandej mo jo, mandej veç. Po nuk me esërmë. Edhe me bindur që edhe shien e mërë më të mirë edhe pëse kjo... Po shumë, se bëhët e fort, bëhët të mamë puding, edhe po thëmë edhe mundesh nëse i qatë pak ose ora, ose boronica, ose diqka, bëhet halo ma e mirë. Dikush për shambull që dojnë me bo pak ma të mbëll mundet, na përdorim edhe agav nektar, po mundet edhe mjaltë. Po? Eshtë, do të thotë, është me qokolat, me disa lojet e aroreve, edhe të shërka.
Në qëtë kondë e përdori, unë edhe qumë shtinë e marri vetë, prej tërshërës edhe prej bademave. Edhe është fantastik, edhe është ma ekonomik. Kështu që kjo është ajo, këtu e më brusketat, i kemi disa erza italiane dikun. Erzat i kam vendos këtu. Eh, okej, okay, mirë, janë përzirje erzave, unë nuk është që, i kemi edhe tomatinat. Po. Që po thamë, mundohna sa ma pak me i përdorë kër nuk e kanë sezonan. Në fakt me duhet me i gri edhe një dy thelba hudër. Kush për i grinë? Kush për i grinë? Kush për i grinë? Okej, vajolinit ishte kjo, po? Sot kemi zgjedhë gatuajmë bashkë, kështu që nuk... Kështu që po i ndojmë punë. Kështu po i ndojmë punët, po. Okej, veç pak vaj... A e ku marë vajnë e ulinit? Jo se ku marë, jo, njofta jo, që sashtë. Jo, është lulledinë, jo lirët më shumë. E që, po ja marë veç topën pak. Po, pa tjetër, me sekon vetëm të shumë. E po është masi që e vendosa në buke, po është që sashtë i ulinit. Po s'ka lidhja edhe me u përzi pak. Okej. Unë pëlqen edhe nga njëherë mushin një pjatë të vogël, i qes vaj ulini ma shumë edhe pak balsamik. Edhe krip, edhe me nxy bukën aty, është wow! Balsamiku ne përdore dhe unë në disa vata. Më pëlqen shumë, unë edhe në avokado e përdori, nuk e di, më pëlqen avokados me citë veç pak balsamik, ja jep një shije fantastike. Kështu që ta thash edhe një herë nëse edhe një dyrë të ftojnë në emision. Okej, okay, s'më duket që fal nëse kum fol shumë. Jo, jo. Jo, më nuk më kam qenë korrekte se tani thon njerëz, a që atë në primer animalin, jo vegan, bla bla, sa të që jemi pak, jemi komunitet halo i vogël, po në rritje e sipër çdo gjë. Tani do filloj ta prej kekun, do të thon ta hedhim në një pjatë për shërbim. Mirë, për sot të tregoj unë ty. M'fal se të nxjerra punën e tash pas na mujt me me vazhdu, veç... Unë preferoj më shumë të gjithmonë që të gjej diçka dhe mos të riashtu vetëm duke shikuar. Jo, se që e dul keku. Po, keku në zhruda. Sa herët ka ndodhë mua bit me kap me dur? E të ka ndodhë shpesh? Në ka ndodhë, ka ndodhë. Nuk është që s'ka ndodhë? Mu më ndodhë vazhdimisht me një të nxjerë, me një të psi që i ka si të nxjerë këto edhe ha bit në asë cilën herë. Jo, që ka ndodhë më shumë është... E ki, gjithmonë atë vjene si përmër për ploqe, jo për i furre. A, për që nëse... A, kemi... E nëzit është? E, super. Mirë është, edhe nuk ju duhet shumë shumë pot, se mujnë shumë ljetë... E se une, në nëla, një që në të djetë? Me unë zi, po. Okej. Behan, vazhdo në lunë, kështu që në qatë mënyrë, e kom pa që ka funksionu, edhe... Jënë mësu ashtu. Po mirë, edhe tje kem rrje efektin që gjithmonë... I ke josh me diqka, po në fundit ajo? Po, normal, edhe ma ndi që të mund nëj... është përblim diqka që kanë qef me hangër ma vonë, ma zdrekës edhe kaja që ngutët me hangër, se përshallë nëse e ka një loj bëmbice apo diqka ma vonë që ka me hangër, ajo edin që pa e hangër gjelën, drekën, nuk hahët të mbëlsira. Nuk hahët të mbëlsira. Thjesht me regula, shumë mirë, po mbëlqen. Okej. Sepse fëmijëve duhet të vendosim disa regula, sepse për ndryshe ata... Po, jo, është të vërtet. Ata ushqejnë në gjdo kohë, mirë po... Qyshim sënë, unë asë njëherë nuk du me i kritiku, kërkon se krejt bojmë gabime, edhe si nana për gjdo dit e bojmë nga njëherë, thamë ka një gabim cëllin munohemi nesër më në mu bo ma të mirë në atë aspekt. Mirë po që në këtë aspektin e mënyrës të ushqyërit. Për fëmi, unë jam shumë strikte aty. Thjesht, mendoj që duhet është diçka që duhet me au instalu fëmive qysh me ushqyë edhe me pas respekt edhe të shni për vetën edhe shëndetin e vetë, shëndetin e tëne, për shëndetin mendore edhe trupin e tëne. Shtu që kjo është. Më rëndësishmja. Okej. Mirë pra. Për fundu, mundemi akulli. Jo, frojmë. Edhe na me i marë që tu. Po. Dhe na kanë që luvu. Ma kujtu dhe. Si kemi këndri. Që anë është që shtu me i lonja. E zështë. Shtatë ulli. Me ulli edhe duke bukë. Oh, sa mirë.
Treka gati, tu thirë tash të si në shpe. Pra, kjo ishte. A nëse diçka e kom mërzi, është pasi që është trojme mu vonu në tavolinë. Do me thonë ato e kom shumë lezi. Treka gati, më një herë. Nëse vonu në antartë, është të antartë. Antartë familjes, po në antartë. Ajo pjesë është... Ajo është diçka që pjesë të dobë të kam që nuk e du. Se ti mundu është krejtë dhe me se spretë me thonë, wow, wow, mami, faleminderit, ju më shindu dhe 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 unë tani dojë provoj me nëzispres, sa të përfundoj dhe ti provoj me zbashku. Po mja shumë këtë që unë, s'ka me mujtë me provu që ata, mirë po... Edhe mu po bjen kesh, mirë po... Ta shenoj recetën prapë private dhe e përgadit për vajzat. Kome e provu gjithë se se. Pra këto ishin nga të uta, kurse nga unë një kek i njelmet, kek me dja dhe me ullinje. Shumë i shishëm, betët ta provoni, shien... Për shien na të regoni ju vetë, kurse recetën do e gjeni edhe me shkrim. Teuta, mbetet vetëm të të falenderoj, ishte një kënaqësi shumë e veçantë për mua, vërtet u ndjeva shumë mirë me një shoqëruese si ti në kuzhinë. Faleminderit. Një shoqëruese edhe shumë punëtore, do të them, me shumë receta të ndryshme. Vërtet do i provoj dhe unë. Faleminderit. Nga aroma duken, të gjitha duken të shijshme. Nga aroma duken mirë, po tash po presim derisa ti provojnë edhe kamermanat, edhe na japin verdiktin tamam apo bojnë as po bojnë. A guxoni me hangër? Okej. Pa tjetër që po. Okej, faleminderit shumë Nora. Të uta, ishte knasi e veçantë për mua. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Pra, shikues të dashur, si çdo herë para se të ndohem nga ju, dua t'i falenderoj shehollgat që kujdesen për dukjen time në emision. Këto ishin recetat për sot, ushqimet vegane nga Teuta, kurse keku i njelmet nga unë. Shpresoj që ju që keni zgjedhur mënyrën e ushqimit vegan, ti keni tashmë edhe këto receta të mrekullueshme nga Teuta. Miru ta kofshim të shtunën arshme me receta të reja me mua, kuzhina me Erbnoren.